Në përmjet portit të Durrësit, i cili është edhe porti më i madh i vendit tonë për gjatë periudës janar-qershor, është bërë mundur transporti i mallrave të ndryshëm nga 55 porte të 19 vendeve të ndryshme të Europës, Afrikës, Azisë dhe Amerikës. Nga ky port, sipas statistikave, janë transportuar nëpërmjet anijeve dhe trageteve sasi të konsiderueshme çimento, por edhe produkte të ndryshme fasonerie, si edhe shumë mallra të tjerë. Nga të dhënat e sektorit të statistikave mësohet se anijet që janë nisur nga Durrësi me mallra eksporti ose që kanë mbërritur në portin më të madh të vendit tonë me mallra importi, janë ndalur në 19 porte të Turqisë, vendi me të cilin janë shkëmbyer 19% e importeve dhe 8% e eksporteve nga Durrësi. Mallrat e nisura nga porti i Durrësit apo edhe drejt Durrësit janë përpunuar gjithashtu nga anijet në 9 porte të Italisë, në 6 porte të Rusisë dhe 4 të tjera në Greqi. Anijet me mallra që nisen ose vijnë në Durrës janë përpunuar gjithashtu në Ukrainë, Kroaci, Spanjë, Francë, Bullgari, Tunizi, Libi, Liban, Egjypt, Malt, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Izrael e të tjerë. Çdo ditë më shumë nëpërmjet lidhjeve të ndryshme të kontratave tregtare dhe atyre të bashkëpunimit mes shteteve, po rritet rëndësia e portit të Durrësit si në transportin e mallrave, ashtu edhe në rritjen e numrit të turistëve që kalojnë në vendin tonë dhe vendet fqinje nëpërmjet terminalit të trageteve të këtij porti.